Si kandidate e Partisë Demokratike për zonën e Anës së Malit, si një bi që do të luftoj gjithmonë për këtë tokë të lënë pas dore prej vitesh, nuk mund të hesh përballë farsës që pëluhet sot mbi kurrizin e ndershëm të këtij komuniteti. Në vend që të afrohet një zhvillim i qëndrueshëm, qeveria vendore ka zgjedhur të risjellë të njëjtën skemë të vjetruar, asfalt i minutës së fundit, me makina që vinë e shkojnë sa herë ofrohen zgjedhjet. Papritur, pushteti zbulon anën e Malit, jo nga ndjenja e përgjegjësisë, por nga frika e humbjes. Kjo nuk është punë, kjo është propagandë. Nuk është investim, është thyrje për inteligjencën e banorëve tanë. Asfalti elektoral nuk mund të zëvendësojë 4 vite neglizhencë, as të fshi mungesën totale të vizionit për zhvillimin e zonës tonë. Rruga që ndërtohet sot për të marrë votën do të shkatërrohet nesër bashkë me premtimin që s'u mbajt kurrë. Anës së Malit i është dashur gjithmonë më shumë se një makineri asfaltimi para zgjedhjeve. I është dashur respekt, i është dashur përfaqësim i ndershëm, i është dashur një zë që flet dhe punon për të, jo për një pushtet që kujtohet vetëm kur ka nevojë për votën. Si kandidate e Partisë Demokratike dhe si qytetare që jeton dhe ndan të njëjtat halle bashkë me ju, angazhohem jo për show televiziv, por për punë reale. Jo për rrugë që duken bukur në fletushka, por për politika që ndryshojnë jetën tuaj për mirë, në arsim, bujqësi, infrastrukturë të qëndrueshme. U bëj thirrje të gjithë banorëve të Anës së Malit, mos e lini votën tuaj të blihet me asfalt. Zgjedhjet nuk janë ankand, janë mundësi për të ndërshkuar mashtrimin dhe për të sjellë ndryshimin. Bashk, le të kthejmë Anën e Malit në prioritet dhe jo në ndalesë kalimtare për fushata të rreme. Koha e mashtrimeve ka mbaruar, është koha jonë.